mia e vërtet as një herë gjatë nuk jeton me sluneve del na i therë edhe zemrën të enon se dashnia e vërtet as një herë gjatë nuk jeton me sluneve del na i therë edhe zemrën Dashnia e vërtet as një herë gjatë nuk jeton me sluleve del na i therë edhe zemrën ta elmon. Pjesa dytë personte, vazhdojmë t'i falenderojmë publikun tonë që është me ne tash shumë vite, partner tonë Sigma Construction, kompania me mollën në Republikën e Kosovës, për ndërtimet në Telarta, në Prishtinë, Fush Kosovë, Soara, Regë, dhe në mbarë Kosovën, Golden Eagle, pia me vull, me idin Kosova, ma e mira në Kosovë, me shqitur ambosi pia shqiptare, lagjer me tëre në Arton, Artona Green Park, vila luksoze e kini tek Artona Green Park, këthejme në onën e majtë e kemi X-Fort në Dogonet Kaçanikut, e kemi Italterm në Prizren, një brendi një orë italian, thërëulli që në ngrohë tash përdime në shpirtin, e kemi Allegro 92 në Arton, ish Novo Bird, këtu nërë e kanë thonë, në Arton një band ideal për tjetuar, e kemi Rent Runa, një kompani e një orë të alemen në Kosovë, për makina me qëra në rrugën Prishtin për Kosovë, ju që venin nga diaspora, makinin e kini gati. Arditi Group, një kompani shumë e fuqishme që ndërton në Prishtin dhe në Fush Kosovë, ata që ka nevoj me jetu Prishtin dhe dëshërojnë në qendër Prishtinës, Arditi Group, ja u zgjidhë këtë problem. Mysafirja e dytë person dhe që une e kam shumë për qef, edhe së më ka konë emision që 5 vjetë, edhe nuk njët hiqkes, dhe më thonë nuk janë njën, është Ryva Kajtazi. Ryva, mësë luj, hisë mësë luj. Më ndurë ato, a besëm. Bash promë këmë nu, bash promë këmë nu, Ryva, nga këmë himë ro, në tretë notës, në tretë notës, këmë nu, a flasin gratë mu, kështë për zdytë. A din, që i njerë që u vefshin, kështë të një, a din, për zdytë, ka raste, dhe që shtë reshen që shinë, Ryva. Në këtë rast që 5 vjetë që që më konë, në më nëshë edhe për zdytë. Kam pas arsye të mi, ja sigurisht. Ne, pa arsye? Ne. Pjesa e... E kujt? E fmive, për shambull, që nashta kom fillu me u bonon. Fmije të lëbarda. Valoj nuk lojnë, edhe me nëzirë dhe bilishtash. Sa fmi i bonë rju? Dë. A, që 5 vjetë, 2 fmi, në në jam 5. Për 5 vjetë, ti e ti ka bonë. Apo u në jam të fushë. Për pare në konë ma të zoja, të shmenë zi dy valajnë edhe... I pas mi e gjatë, ti dhe kretë ata që kanë fëmi, dhe ata që s'kanë, ju dëshirojmë shumë fëmi. Gjëfë. Ku jemë i Riu? Ku jemë i? Qëvre? Riu për ndryshe, për ndryshe. Kolege imja... Që 202 vjetë. 202 vjetë. Dhe vazhdojnë me që janë kolege imja, po që 5 vjetë mësë me pas kolege në studio, është marja kërkën se kam ju dhe i sotë. Adin... Do përthonë ajo së të mytë. Po, për edhe së më keni fëtu. Këqyra bre, këqyra bre. Regia, në zërë jesë fëtu. Në zërë jesë mesa. Ose më fëta ishin kur unë isha shtatë zonë, ose sa po kisha lindë. Na, jemi emision, nuk jemi këtu spital gjenekologjik, me ditë kur jetë e. Me vetë, mu interesu për kolegë. Iv, Riva. Riva, për të nërmollim me aktru, me bo humor. Se ti tash i edhe aktore teatrit.
Po, edhe je pjesë teatrit, fatmirësisht. Rrugën e kitë gratumëve të parën e mërgjell, dhe me 5, shteti është i mira e kësaj është që me parën e mërën rrugën. Apo të mungon komedia, televizive? Ta shuri këtheva, do me thonë që jenë pjesë e teatrit, kena punu dhe një shfaqje komedi, po jo, do me thonë që shkemi punu për para në projekte televizive. Për shumë prallë me të panë që ka qenë kështu. Po, prallë me të panë është një prej projekteve që mu vazhdimisht mari kujtojnë njerëzit kërë më shojnë dhe nuk i kisha pasdit që qaq e kanë dasht, po foli për personajin tem, që qaq shumë e kanë dasht krej gjeneratat. Eminen. Si do mos gjeneratat ma të mdhaja, po Eminen. Atë kanë thonë Emine a Balush? Valajnë edhe Balush. Pa dit që nështë ta mullet me ofendu njëri nëse thonjë ku jeve Balush. Faktikisht Balusha u konë një lopë. Adhe njerëzit rrasi në më bjeme, në më të babës, për më të në më të lopës. Që Balusha, po. Po, pa vedi e kanë po. Konë karakterin mirë, aja. Eminja konë karakter shumë i lezetë shumë një grukë, kështë që thejke biri lava dhe dhëmë. Ne i dhe u ka. I lava dhe dhëmë që t'jave dhe. Se ke arru. E dhe do ladin, kështë sa ja u. E duat personaj se është një personaj që i kom kryu vetë, edhe tekset i kom bo kryesisht vetë. Gjithë kemi punu vetë në tekset tona, edhe personajet tona, kështë që nashta është pak me e veçantë, kështë si personaj. A pas mërë modën e herë Emine me lujtë? A lu në herë kështë në shpi? Jo. Mas ka shpi, a? Nuk e lujtë, se qa që ka naive, qa është nërvat, nërvat me t'i boqë, sa është bënë nërvat që farë. Ka bënë nërvat për dashnisë? Po, ama në periudën që kom silat karakter, ka qenë shumë një periudë e mirë, e lezeqme dhe... Shërë pranush, a kem lujt në herë bashk? Eminën, po? Po, kena lujt bashk. Po, kena lujt bashk. Kena lujt. A, kena lujt bashk, po. I mirë më konë? I mirë më konë, i mirë. Se të shpullë për veti shqiptare, bre, o, zati madhë, bre. O, zati madhë, bre. Normalisht jemi konë dytë mirë, bre, diri sa vazhdojmë me qenë halo prezente në skenë edhe me risilë gjona televizive të bukra, Me mujtë me mbajtë është... Qef ka ulli ngritje, po me rëndësi është me mbjetu. Ka, me mbjetu. Mirë, a kërë më të panaj projekt televiziv kështu komedi, për shama dhe rjo? A për nërën ka më pak? Kur dush në rajë? Jo, e këmë dhoni pozitë. Kur dush, mështë me dhru, për shama. Më shklena kështu. Për momentin jo mirë. Më shklena kështu. Këto projekte televizive pak më varen edhe prej... Producentave. Po njëherë, për njëherë nuk kam nëjë ofertë që kisha mujtë me full për këtë. Dyqysh si me palion, onë është e aktrimin, a dy në dhe ju këtheve muzikës. E ke sakrifiku pak aktrimin? Në është ta punat merë me vete, ose... Por, ja, ka herë... Po pse, jo, pse ti nuk po jetu punu shtash për pare, jo? A unë se kom të në profesionin. Orna, orna. Unë e kom ke lonë që 20 vjetë, që aty edhe 20 tjela kime më gjithë. Nëse na kemi lujtë të dy bashkë si aktor, jo si prezentus. Shtë vërtit, kjo. Kjo, kjo, shtë vërtit. E pasere kumë prezentu, dhe në diçka që shtë diçka, po shkurt. Jo, gjithë financat jënë... Ma shpeta, ma... Nuk diskutohet e që është, sigurisht që edhe financat e ka në atë pjesën e vetë, po kryesorja edhe më rëndësishmja është që të edin që në fushën e aktrimit, është një ekip pak me madhe, pak me gjonë, që ti më varësh pak edhe prej producentave që e cënë komajerët edhe prej projekteve që punohen. Unë nuk kam qenë një prej atyne që ku marë iniciativ me punu një projekt edhe me mbledhe ekipe producente gjona, ndashta pak me letë mu ka dukt që në fushën e muzikës e ku marë veç trupin tem. E ka optimonin vetë. I ku më thirë kompozitor të... ekipin që është dashë me punu klipin gjonat edhe që e kom vetë financu, dhe më thonë. Po, kur nuk ju kom refuzu ftesat për saj për këtë fushës së aktrimit. Që ato që mu kanë ofru, gjithmonë kom gjithko edhe me përkushtim të madhë i kom përfundu detyrat e mija. Qështë për do gërë vetja si nërën, të ashtë, që së kur së kom pëjtë puna adin, e në shtu, na ime një oftë, ma atje dhe ma ndë e ndryshun situatat. Gjonat komplet ndryshojnë. Po ndrysha ishin. Pa mërë parasysh, qovë nënë, qovë babë, sendit ishe pak më ndryshe, botën, jetën ishe pak më ndryshe, fokusohë është 100% në familje, në fmi, edhe krejtë gjana tjera e në sekundare. Dë më thamë, pëse unë nuk jam prezente një vjetë në ekran, hiqë se kam problem. Nuk u mungën ajo pjesë, se jam full time e përqëndru me në fmi,
në rritje, në edukimin e tyne, edhe që nuk kam hapsirë që unë më bajatove dhe menu se si jam të punu diçka ose... Ti nuk jetë gjeloze kështu, unë e di këto sakt. Nuk jam shumë gjeloze në kolegin kështu, e di. Nuk jam shumë gjeloze. Nuk je hes në ashtal. Kam qef me punu, po jo edhe mu trajnu. Po, nuk je kështu. Nuk jam, nuk e kapi punën me natë. Ja, jemi kam tokë, po përmina. Kështu që kom punu fart në forcat e mija, në kohën kur unë kom pas mundësi, po prej që jam bon non, e shë që energjin matë madhe ma marin ata, edhe nuk kam shumë hapsir, edhe shumë energji, me ndo edhe me bo diçka kreative në këtë pjesën tjetër, po shpresoj që ta shfru një urit pak, edhe më len pak të lirë në këtë. Me dalë në këtë jetë. Po gjithë se si që më shkëput, kom pas projektet e mija, kom pas paracitje televizive, kom pas paracitje... Po, sigurisht, në fund vit, kur bohën po, projekte festive... Po, fund vit, sidomos që jemi tash në prag të përgatitjeve po, gjonave, që do të ketë risia, bashkëpunime... Jemi në prag të vdekjes, do në këtë moment është... Jo, absolutisht, unë edu këtë fazën e gjirimet të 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 po, e din që kemi me pru diçka të mirë. Po më do këtë tërena në shpi pa kokë, ka njerës, s'pe kam kokën në veti. Kuptaj. Po shë onra demo, komunis me pa onra trishtushme me demo, dhe më do me kështu kohën në të kintarve. Demot nuk janë qashtë të mirë. Po do me edhe në vjesht, edhe në këtë të shive të anojnë të demot. E di, e di. Mire, që ka pëllën Ryva ka bo operacione plastike, s'ka bo operacione plastike, ka ndryshur Ryva, je targeti shtipit roz, kështu, ka rritë kjerën, ka rritë atë në banesën, ka po operacionën në fëtyrë. Nuk përdo ka shikë po. Mi thamën që i ku i shtonë vëmendje rëndësi vetës, nuk do me thonë që duhet pa tjetër me hinë saltë operacionit. Unë e shpesh boj hajgare me një trenire të amë të fitnesit. A për shkoj fitnesa? Shkoj gjdo më njës, edhe më më gjiru ka një herë që shlodhna edhe që fitness. Des, në dyshemi e shtrinë për toke, fitness, qatë shumë lodhësh prej ushtrimeve dhe edhe sakrificave që i bojnë në ushqim. Sepse du me arritë qëllimet e mija, nuk më pëlqen peshe e tepërt, dhe me thonë kilet e tepërta në vetën time. Ato sigurisht vinë kur ti jetë silë njetë në të mi, ato jenë të pashmangshme kilat e tepërta, po nuk do me thonë që ato të ashtush mi mojtë të njetën. Okej, procesi lindjes u kry, ta është dhe të marrë me vetën. Që se kemë anë me bo heqë fëmi ma, që ka problemi? Vistadista. Se kemë dërmen qka? Me bo fëmi ma. Besoj që dy jënë të mjaftu shumë, jemi të përmbushon edhe si familjet kompletume dhe jemi në regullë. Një abasan, se në ajinni. Kështu që gjanat kanë përparu dhe pak... Kanë avansu shumë se anë që ty mund është pa operacione me do problemet vogla mi evitu, mi i do më thamë nuk i bon kështu, s'ki hjek një sen se... Jo, përpës... Mi le zëjmë për talë o rivën, në rikrytë, në rikrytë, në rikrytë, shumë më në një rivën. Përpës rimodelimit të hunët që e kumë bo. Ha, përse ke boj hunë simpatike, po të pregë zëj. Nuk besoj që kam edhe kush me bo. Okej. Te pas kemet. Unë e të bonë hunë e më kaj rejstike, e kam hunën katonit kështu. Për ndryshe jo, që shdin mi i exageru. Mandej din edhe me përzi pak edhe Photoshopin me operacione plastike, kove të fundit është shumë in Photoshopi, edhe programet e Photoshopi, që adin me dit njëri mi dalu që të gjana, i shkon mirë. Nuk ki kur gjo, këtë bio, nuk ke bondër, edhe apse nuk je kondër besaj? Absolutisht, jo, gjdo njëri nëse ka kompleks një pjesë të këtyre sa trupit është... Të fundi të krahi vetë është mund me hek njëri. E rëndësishme është personi në fjallë mundi mirë me vetën e vetë, edhe me përmisimet që i bënë. Cili lajmë të ka po mas nervozi e rio për ty? E kumë cik një herë edhe se kove, kjo i lajmë është shumë a herë, dhe është ta ka 10 vjetë. Ska lidhje. Që unë ju martu me një politikan. Kosovës? Po, edhe pa të bukë e gjemë adhe. Me kërë në bakon pytje? Po të ishim bre? Nuk i kishë. E dhe shumë mirë. Nuk isha hinë detaje së është tepër, thashe thëmi vjetër, po e di që më patë prejkë që kjo thashe thëmi. Për koincidencë, une e pata thejrat politikale në telefon, po. Thashe qësh je ka të rëzaj, të jo thë o martova, thashe me konë, thë me ryven, thë me asoqën tonë, thashe për në. Jo se u patë shku qaqë lartë, sa që po më thirë edhe klanë Kosova, për thëtë, urime, urime, jo, je martu, po nuk po do me bu publike, thashe më falë, cila famën,
martohet edhe nuk ka qef me bo martesën publike, është absurde. Po, si do mos femnat që... është, kështu që ky lajm pak un ka prik. Ka rendu pak, a? Ma tepër, po jo, tash edhe jena bu pak imun, po. Nuk nashta nërvozohesh aty për që aty, po nuk është diçka që afatgjate. A, po të bje me kajt e rriu në hek, kështu? Unë si tip, jo më kohë gjaj e ndishme, besi që aktorët e kanë këtë pjesë në të ndjeshmërisë. Kjo forcohet alo ma shumë kur bosh, no? Që unë jam kohë gjaj e ndishme, unë e vazhdoj me kajt me filma, kështu, adën këto filmat e ndishme që janë jo histori dashurie përfundoj tragikisht, jo si qka. Nërdojnë dhe në që shkollë ki ndjeshmërin, e lotit. Po, e kam, vazhdimisht, e kam. I komplet në film, edhe dhe më thonë nëse tema është... Që plus i aktore, plus e di që shbojnë filmi. Po jo, qaj është i noti maj madhë, që i thonë vetit rrëvët e din që shbojnë ka filma, po, ama jo më përfshina komplet edhe dhe më thonë me historit e ndishme, une qaj vazhdimisht. A ta propozoni doktor për që pjesë? Jo, e sigur? Edhe këto emisionit humane që janë do senet prekshme, une jo me ndishme në këtë pjesë. Do më thonë njëherë ndit mund me kajtë rjuva? Pa problem. Kanë? Edhe nuk më pengon këj fakt. Edhe është një pjesë që nështëta, një diçka e emja që nështëta ku me ditë ku më konë, nëse unë Nina keq, unë e qesë lotin edhe se ka problem. A besaj në zatë, rju? Po, besaj në zatë. Besaj në fëqishëm kështu? Besaj, besaj. Që është një kryus që ka kryu këtë botë dhe? Besaj, nuk jam aplikuse e fez, po besaj shumë zatë. Muslimane je me kështu me... Kështu nuk besëm. Apo mesh me biznes tash në nënën tjetës e ti e femën edhe që merë që do me kështu. Qyshe cege me larë që 5 vjetë nuk kam asë biznes. Përni me a? Jo. E pëse e rio? Kom pas 7 zanin e parë këtë gjatë komplikume dhe që s'ma ka mundësu unë me marë edhe me diçka tjetër. Okej. Edhe dhe marë edhe një misjan. Që përshe, jeta këta amnestoj, tash i e falin se këta zërë një shajt. Që kom mbyllë biznesin, se ishte ma më rëndësi fëmija. Shëndit i jure i fëmis. Dhe tash po mendoj me punu këtë drejte. Me uriksy. Po, se është një diçka që une e kom pjesë temën prej moshës 20 vjeqë. Kom biznis temin, kështu që do nga me bo diqka. A me ndonë rjo që do kësh bukur, për shamull, kështu? Se, a, s'po do kësh bukur, a? Jo, unë e tash, nëse në bytim unë, të regoj, po bët pështu. Ka raste që unë ndina mirë me vetën tem, ka raste që unë nuk ndina mirë me vetën tem. Kur nuk në ndina mirë? Për shamull, ka raste që jam pak me lodhë, në me stresu, s'ko mundësi mi kushtu vetës shumë rëndësi, edhe nuk më do këtë vetja bukur. Nuk jam e knasht. Në kohë e këshyrë, në pasyrë vetën. Po, për me konë një femën e kompletu me mu do këtë bukur, du të mi pas 24 orë veç për vetën e vetë, se ka shumë gjana që duhet femëna mu marë me vetën e vetë. Po jo që për shambull që tash nuk kom arrit me i bothajt. Po nuk e kam të lashen se s'kom arrit të më thonë. Po për ndryshe me dalë qëto tuto kompleto ko gjatë merë kokjo për të punë. Mundohëna me mine i gati vete se s'nina rahat nëse nuk... Cilin këngëtore kështë po që me rej për shambull njërë? Asë një. Hiq? No. A dhe në shuplakje, me rej kështë, për tali është pa, dhe një spak kështu? Jo, definitivisht, nuk kam asë prej gjinis femërore, asë prej gjinis mashkullore. Ato që më kalzove atë ditë? Jo, si që kërkon. Nuk e kështë rej? Jo, absolutisht, jo. Sigurt? Sigurt 100%. Nuk jam e rekur me njerës? Nuk njëna, nuk jam tip problematik. Jam njëri paqësor, shkon, it's okay. Qëfar punë shtira të dinë me i bo përveç këndimit dhe aktrimit? Jam një kuzhinjere, një kuzhinjere fantastike jam. Këtu e di, po jashtë, për shumë, najsan, a di najsan me ndreq, për shumë? Me ndreq? Jo kulma, kështu, po najsan, a bëdin, naj tentene, naj kështu, najsan. Këm dit deri me një mosh, këm dit krejt punë të mosh, punë dore, qka janë tentene, krejt sandet i këm dit mi punu. Po, më ndë i dulin prej mod e ato, dhe që me i pësus? A i grebit tërke, a i grebit tërke. Po, di edhe me greb, di edhe me krabza, di edhe me gjilpan, besoj që si ku më harru. E me vek, së të karo? Së më karo, jo, përbiz në është ta gjenerat pak ma... Po, po, më e knena, po, e grebit, gjenerat e grebit. Gjenerat e grebit. Gjenerat e grebit, shkon. Shumë bukur. Riva, jena në fund vitë edhe thesh që keni shumë projekte. Hajtë të atim pa publiki unë, shkaj të punu, shkaj të punu, kur jam projekte? Do i kemi bashkë. Është të vërtet. Është të vërtet, edhe nuk isha... Po, qëllë? Nuk isha...
jemi në facat para të punës, po, edhe ato dinkan e rëdhe me deviju. Deviju, devijon edhe po, komplet. Ose në rëdhe. Do shkan ose po, bëndi. Shka, po, kështë që me rëndësi është që jemi të punu... Po që shumë? Valla po. Të alom ku, ose në një muje pak dit ato mes dalin publik. Një muje pak dit ato dalin, edhe pak po, refresh pak. Po, vërë? Riu, unë nuk kam që kam të thonë tjetër përveç që me të falendëru që u rikthejme mas 5 vjetëve. Faleminderit ju, unë të patë rikthyeshme, ka pas kohë. Unë publikisht kërkoj falje që s'ku mujt me ju përgjigj ftesave më hershme, edhe sqigova më herët arsyem pse. Edhe një prej arsyeve tjera është që ku nuk njihesh mirë rahat me veten tonë, nuk je mirë as në intervista, as në ato që thuas. Ke drejt, po nuk njihesh mirë, është mirë vëmë, më mirë në shtëpi. Kështu që kemi filluar ka pak më marr veten edhe jemi në rregull tash këtu jam. Do thonë publikë të dashur, i mësum krejtë që ka u fullë për Ryva, në Ryva që qështu ka, qështu ka folë zoti, në në dizmive, halo po që ndronë kështu vertikalisht mirë. Mirë, nuk o keqë. Nuk o keqë, isha Allah të shkojnë mund marë, e ki familjen mirë, edhe të shkojnë karriera dhe puna dhe gjithë shka qështu ti planifikon. Falim derit, gëzuar. A po thonë marketing edhe dorim dita pjesë? Marketing. Hajde.